Ta dëgjoj pak edhe zonjën Kaufmann se kam përshtimin që do të duhet të largohet. Dakor, po informacion duhet të dëgjojmë, ta shohim çfarë. Çfarë kemi diskutuar ne deri tani? Gjithë pikpyetjet që kemi ne këtu në Shqipëri si do t'i përdorim satelitët? Dhe si është eksperjenca gjermane? Për çfarë i përdor Gjermania për shembull satelitët në jetën e përditshme? I'm not so aware of the German nuk e di në fakt për sa i përket programit gjerman, për sa i përket imazhërisë. Parimisht, mund të përdoren perspektivës. But as far as I know Germany uses satellites for navigation, përdor satelitët për lundrimin, komunikimin gjithashtu. Basically for agriculture, kryesisht për bujqësinë. Për bujqësinë Gjermania përdor dronët, por me aq sa di. Yeah, that's the application cases so I'm aware. Kto janë raste me të cilët unë di që përdoren satelitët. Po ne si do t'i shfrytëzojmë? Si do t'i shfrytëzojmë ne? Mund t'i shfrytëzojmë për këto çështje që janë parsore për ne. Këto lloj satelitësh me këtë teknologji që dim që ka kompania në fjalë, satellogic dhe disa e njohurësh për ju, me që jeni e fushës, si kompani. Teknologjia e satelitëve mund të përdoret për rastet e zbatimit që mund t'i keni në diskutimin tuaj, por sigurisht mund fokuson edhe të kultivimi i kanabisit, dhe për arsye sigurie për kontrollin e kufirit, megjithatë mund të përdoren për të ndjekur problemet e bujqësisë, ato të zjarreve, edhe për rritjen e bimëve apo për të bimëve të cilat mund të jenë të këqija për bujqësinë dhe të jep mundësinë që ato të zbulohen për ato bimë të cilët nuk janë marë parasysh që mund të dalin në sezon. A, kuptoj. Për bujqësinë përdoret kryesisht.